se nuk janë krijuar shumë të mirë, nuk janë veprë shumë të mira. Jo, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Po të ketë dëshirë. Ka vite tyre, regjisorët thonë që jo, se nuk është e vërtet, por ndoshta dramaturgët tek ne janë më përpara se sa regjisorët. Dhe nuk është e vërtet që regjisorët kanë gjithmonë të drejtë, janë më të kulturuar për të përzgjedhur. Politika e teatrit ajo që duhet. Ja, po të them një shembull, teatri i Kombëtarit Prishtinës ka shkëlqyer me Erveheja. Erveheja është një poemë e Bejtexhiu, që ka një subjekt. E një poet i Bejtexhi, që është të quheshin rryma letrare. Ata arritën të gjejnë dramën atje brenda, krijuar një spektakl i cili ka marrë të gjitha çmimet në ish Jugosllavi. Domethënë, unë kam parë atë shfaqje kur kam qenë tepër i ri, sepse ka ardhur Erveheja shfaqur këtu në Tiranë. Dhe ka qenë vërtet një spektakl i jashtëzakonshëm dhe një shembull se kur është dëshira për të krijuar vepra kombëtare, është shumë e lehtë për të gjetur mundësinë për ta bërë atë, është shumë e lehtë për të gjetur autorët, për të gjetur dramën, për të gjetur problematikën e merat. Si shpëtojmë ne nga ky kolapsus me dramën shqipe? Në qoftë se drejtuesit që bëjnë politika do të jenë më të kulturuar. Është shumë e përgjithshme. Jo, nuk është e përgjithshme. I mungon kultura. Dhe i mungon vizioni. I mungon, po të shikosh, të gjithë ata që fitojnë për drejtor teatri, në platformat e tyre kanë do të mbështesim dramën, do të promovojmë dramën shqipe. Çfarë bëhet për dramën shqipe? Po, vetëm shohim ndonjë. Jo, asgjë, vetëm shkruajtur ndaj paragraf atje për të thënë që morën një pikë më shumë se do të na promovojë dramën shqipe, kurse praktikisht nuk bëhet asgjë. Ka një mendimasi nga drejtuesit e teatrave tona, të cilët kujtojnë se janë pa bëjnë mrekulli, në të vërtetë, dhe sigurisht dramaturgët nuk janë Shakespeare, por as ata nuk janë regjisorë, nuk janë regjisorë ndaj botërorë. Jo, po ja, që na kemi rastin tuaj të shfaqjes tak, që ka qenë një shfaqje shumë e suksesshme dhe e cilësuar jo vetëm nga publiku shqiptar, por dhe jashtë. Jo vetëm ashtu, por në kuadër të festivalit evropian të Sibiut, që është festivali më i madh i teatrit. Një lajmi të cilën teatri po shëndet dhe Nertan Liçaj ishte një nga emrat dominant që vazhdimisht insistoi dhe ishte pjesë asaj që ndodhi, asaj drame që ndodhi me teatrin. Unë nuk di nga ta një pyetjen për këtë, sepse realisht është një periudhë sa e afër sa që largët dhe është shumë impresionuese sot. Sot, si e shef veten pas kësaj vindje që ke kaluar dhe në fundit teatri përsëri është i shëmbull dhe akoma jemi në këtë kushte? Është një nga krimet më të mëdha që është bërë në historinë e njerëzimit. Unë nuk di rast tjetër në historinë e njerëzimit që shteti të ketë prishur dhe policia të ketë prishur me llum në mënyrë antikushtetuese teatrot e vetë kombëtare. Mësoj një rast. Ta gjenë. Shkullmi, majoranca e majtë, përgjësi e majtë, gjithë botën është pro artist dhe, tjeli shumë mirë, ngre kartonat për një ligj që shkelte 9 nenet kushtetutës. Kulmi. Dhe futër të gjithë struktura shtetërore kundër dy teatrove të vetë kombëtar. Pse, sepse kryeministri donë të me prisë, e tha vetë. Dy ditë më sigur, kam 20 vjetë dhe që du me prishë. Mirë po, shteti nuk është pranda jote. Nuk është asë vullnet jotë personal. Dhe ne jemi i vetë një rast në botë, ku është shkelur kushtetuta, ku policia ka ndërhyrë si bandit, dhe atë njëllë dhe ingele të uniformës policisë shtetë për të rjetën që policia ka prishur, që e ka për detyrë të arruaj, e prishi. Por ama, surpriza është që Neritani, ishte pjesë aktive e këti e kësaj qëndrese. Po sepse unë nuk e dija këtë pjesë në Ritani veç. Nuk e njëja. Po jo, po unë e doja. Ti e dije këtë pjesë të me? E njëje? Po sigurisht. Po s'ta kishim parë për në Ritani? Po se s'kishte dalë në njëherë, nuk kishte pas të njëherë, unë e doja atë, e doja edhe dua akoma. Po sigurisht. Sepse unë aty jam rritur, do të thënë,
që fëmi të më kam... Kam... Kritan, po këtë dhe kolegë që janë rritur, kanë investuar, si edhe nuk e kanë bërë këtë gjë. Por nuk do shta nuk e kanë parë, që është edhe qështje për afrije. Po dhe mame në të ndërtojt një gjë, re edhe pras... është edhe qështje për afrije, është edhe individuale këtë gjë. Një kolegë tjetër thot punë madhe, unë nuk them dot punë madhe. Ka thënë shumë punë madhe. Unë nuk them dot punë madhe. Sepse unë në atë vend u rrita si, jo vetëm si aktor. Sepse ti e di, shkolla fillon mbas shkollës. Shkolla tamam, u rrita si njeri. Dhe nuk më çaj shumë drasa se mbërdhihja. Se mërdhifë një në shpi, se do në dhe s'ka ngrojë, jo, dhe ke. Janë të gjitha sebebe për të fundur kokën në rërë si struci. Një vënd, o e do, o nuk e do, Shqiprin e do, kështu si është, me njimin probleme, unë e du se është vëndim. Nuk mund dhe së bëhemi ne, jo, bëhemi, hajta bëhemi. Se shumë gollaj të heqish në qësë shkan nga vetja dhe të përshkomodin, këtë vënd nuk bëhe, unë po ikë. E shumë gollaj të ushi, a i dadrë ishte i vjetër dhe ishte i këto, atërë i qaj bje të bëhemi. Është argument është alibije që sharakën. Është alibije absurde. Sepse ne dhamë shfaqje në Globë të Londrës, të teatrin babait të madh Shakespeare-it, dhe rekonstruksioni i Globë, që ta shohësh që shumë ishën tutë. I të kam parë. E ke parë, nuk është një mrekulli. Kishte kushtuar restaurimi, kishte kushtuar se më ta drejtori një irlandesh, fantastik, drejtori artistik, kur vajtëm edhe pyetëm, ishte restauruar. Dhe kishte vajtë restaurimi 673 milion pound. Por ama ishte ndihmuar nga banorët. Pa tjetër, prit. Dhe i them pse? Pse ka shumë tash? Sepse tha, nuk kemi vënë ngoshtë. Kemi përdorur kunja gruri, druri, si në kohën e Shakespeare-it. Sepse Anglia të ka. Jo vetëm Anglia. Tash shumë njerëz thonë, a po tash Shakespeare-i, po çfarë bani? Po, dhe i joni. Dhe të mos harrojmë që, kur ne kemi pasur teatro, Londra nuk dihej çfarë ishte. Kur ne kemi pasur teatro, kur kemi pasur Bylisin, kur kemi pasur Apollonin, kur kemi pasur Butrintin, kur kemi pasur Finikin, Anglia nuk dihej çfarë ishte. Jemi dakord? Se dalë me teorinë, a, pasë se atëre, pse duhet të ndërtojmë një të ri, ku do vidhet gjysma e tokës dhe do jetë biznesmenit, dhe të mos e rrujmë ato dhe të bëjmë një të ri? Athina të jedi ka tre kontarë. Tre teatro kontarë ka Athina. Një 80 vënç, një 200 vënç dhe të madhe. Nuk kanë prishur asnjë. Edhe vetëm Athina ka rreth 1000 teatro të vegjël. Nuk po them, po them për kontarë. Vetëm tre pyetje për ju. E para është mbi kritere për zgjidhjet repertori i teatrit kontar. Repertori i teatrit kontar kryesisht zgjidhet nëpërmjet thirrjeve, hapura që bëhen për artistët, regjisorët, dramaturgët dhe producentët e teatrit. Është një repertor i cili në momentin që unë kam marrë detyrën ka prioritet dramatike dhe prej nga një moment ne kemi bërë disa fide që lidhen me realizimin e këtij objektivi që për mua është shumë i rëndësishëm. Edhe pse ka shumë diskutim për çështjen e raportit edhe të cilësisë së dramës sipër me dramën e huaj, por unë jam i qendroj idesë që një teatr kombëtar mund të flasë vetëm nëpërmjet dramës edhe të kombëtare dhe padyshim për të arritur një nivel i lartë të dramës sipër duhet që ajo të vijë në skenë. Dramaturgët janë personalitete që formohen me të njëjtat forma dhe mënyrën si formohen personalitetet në fushat të ndryshme të artit dhe mbi gjitha kanë nevojë që të kenë mundësi të sprovohen në skenë, sepse drama shkruhet për të qenë në skenë, sigurisht ajo mund të lexohet si formë letrare, por në thelb ajo shkruhet për të qenë në skenë dhe ky prioritet mund të jetë i pranueshëm vetëm nëse kemi më shumë drama në skenë. Si vjet kemi 100% repertuar në dramë shqipe. Kur them për si vjet, them për sezonin e dytë, si vjet që ne e marrim në qershor. Dhe mendoj që është një kontribut të çmuar dhe i rëndësishëm në pasurinë e repertorit shqiptar me emra dramaturgësh të rinj, por edhe vetëm të rinj edhe dramaturgë që janë më të njohur dhe se më ne kanë të konsoliduar emrin e tyre dhe personalitetin e tyre.
Në lidhje me buxhetet, gjithmonë është problem dhe është formë gjithmonë buxhetin që jepet lëvrohet për teatrin kombëtar. A jeni kënaqur me lëvrimin e buxhetit për këtë vit dhe a do të mund të ndikojë ky buxhet në shtimin e shfaqeve apo e kundërta, në minimizimin e shfaqeve? Buxheti i vitit që kaloi i teatrit kombëtar ka qenë buxhet i cili po nisëm nga viti që kaloi, i cili është mimuar shumë nga Ministria e Kulturës, sidomos me fondin për realizimin e festivalit në Sio edhe realizimin e koproduksionit me teatrit të Tiranës, Prishtinës dhe të Maqedonisë së Veriut, i cili është një produksion gjithashtu investuar në dramën shqipe, një dramë shqipe të një dramaturgu të rinë shqiptar. Pra, sigurisht që një nga konfliktet historike mes teatrit dhe institucionit të Ministrisë Kulturës nga ku është varur teatri kombëtar, ka qenë buxheti, rritja e tij në mënyrë të vazhdueshme. Dhe padyshim që kjo mbetet një problematikë cilën ne kemi në diskutim, por ai, siç e shpjegova, ndihma e vitit që kaloi për të realizuar festivalin në Sio, na lë pak pa argument në kuptimin që duhet themi që është rëndësishme e ndihmë. Të realizosh një festival me 12 shfaqje të ftuara, me shumë artistë përfshirë, me trupa që, si më thënë, rrinë në kryeqytet, shohin njëra tjetrën me garë, në koordinim me juristë, panelit të kritikëve dhe tjerë tjerë, kanë qenë çmues në punë, marketingun e festivalit, ndjekjen e logjistikës etj. Etj. Është një punë rrëdhim së madhe dhe pa mbështetjen e duhur buxheton nuk mund të arrihet. Dhe mendoj që Mojsiu, një festival i themeluar pa dyshim shumë vite më parë, por që ka një format të ri për 2 vjetës, që është një format i me rotacion mes teatrove, ku përveç... I vetëm tre pyetje për jo. E para është në bitë shkritere për zgjidhet repertori i teatrit kombëtar. Repertori i teatrit kombëtar kryesisht zgjidhet nëpërmjet thirrjeve, average bëhen për artistët, regjisorët, dramaturgët dhe producentët e teatrit. Është një repertor i cili në momentin që unë kam marrë detyrën ka prioritet dramashqipe dhe prej nga i moment ne kemi bërë disa thirrje që lidhen me realizimin e këtij objektivi që për mua është shumë i rëndësishëm, edhe pse ka shumë diskutim për çështjen e raportit edhe të cilësisë së dramës sipër me dramën e huaj, por unë jam i qendroj ides që një teatr kombëtar mund të flasë vetëm nëpërmjet dramës së vet kombëtare dhe padyshim për të arritur një nivel i lartë të dramës shqipe duhet që ajo të vijë në skenë. Dramaturgët janë personalitete që formohen me të njëjtat forma dhe mënyrën si formohen personalitetet në fushat e ndryshme të artit dhe mbi gjitha kanë nevojë që të kenë mundësi të sprovohen në skenë, sepse drama shkruhet për të qenë në skenë, sigurisht ajo mund të lexohet si formë letrare, por në thelb ajo shkruhet për të qenë në skenë dhe ky prioritet mund të jetë i pranueshëm vetëm nëse kemi më shumë drama se shqipe. Pra. Dhe faktikisht? Si vjet kemi 100% të apertuar me drama shqipe. Kur them për si vjet, them për sezonin e dytë të si vjet që nga janari në qershor. Dhe mendoj që është një kontribut të çmuar dhe i rëndësishëm në pasurinë e repertorit shqiptar me emra dramaturgë është të rinjë, por nga edhe vëllim të rinjë edhe dramaturgë që jam një atë njohër dhe se më dhe ne kanë të konsoliduar emën e tyre dhe personalitet e tyre në Në lidhje me buxhete, gjithmonë është problem dhe është formë gjithmonë buxhetin që jepet lëvrohet për teatrin kombëtar. A jeni kënaqur me lëvrimin e buxhetit për këtë vit dhe a do të mund të ndikojë ky buxhet në shtimin e shfaqeve apo e kundërta, në minimizimin e shfaqeve? Buxheti i vitit që kaloi i teatrit kombëtar ka qenë buxhet i cili po nisëm nga viti që kaloi, i cili është
i cili është më marrë shumë nga Ministria e Kulturës, sidomos me fondin për realizimin e festivalit në Sion, edhe realizimin e koproduksionit me teatrit të Tiranës, Prishtinës dhe të Maqedonisë së Veriut, i cili është një produksion gjithashtu investuar në dramë në Shqipëri, në një dramë shqipe të një dramaturgu të rinë shqiptar. Pra, sigurisht që një nga konfliktet historike mes teatrit dhe institucionit të Ministrisë së Kulturës nga ku është varur teatri kombëtar, ka qenë buxheti, rritja e tij në mënyrë të vazhdueshme. Dhe padyshim që kjo mbetet një problematikë cilën ne kemi në diskutim, por ai, siç e shpjegova, ndihma e vitit që kaloi për të realizuar festivalin në Sion, na lë pak pa argument në kuptimin që duhet themi që është rëndësishme e ndihmë. Të realizosh një festival me 12 shfaqje të ftuara, me shumë artistë përfshirë, me trupa që, si më thënë, rrinë në kryeqytet, shohin njëra tjetrën, i garë, në koordinime juristë, panelit të kritikëve etj., kanë qenë shumë si punë marketingun e festivalit, ndjekjen e logjistikës etj. Është një punë rrethimëse e madhe dhe pa mbështetjen e duhur buxhetore nuk mund të arrijë. Jetojmë në podcast teatr të rinj të pasionuar për teatrin, do të flasim për pasionet e tyre, për mënyrën se si ato kanë mundur të vënë në skenë një vepër i cila ka emrin e teatrit tonë. Zonja e Kujtinës. Le ta ndjekim. Unë do t'ju bëj një pyetje. Urdhon. Ju ftojmë të tërë shikuesve që të na ndjekin. Sepse aty mund të shikoni her pas here të dhëna, komente, imazhe, intervista dhe mendime analitike dhe kritike që lidhen dhe burojnë nga teatri shqiptar. Sepse kemi lindur jo që t'jemi, po për të bërë, siç e thash. Të vëmë një gurë ose një tullë në një shtëpi të rënuar. Ju mirëpresim në teatrin Zonja e Kujtinës.